Në gjykatën e Tiranës po zhvillohet një betejë gjyqësore paralele për çështjen e ambienteve duty free në raportin e rinës. Betejë zhvillohet mes kompanisë Albanian Duty Free Distribution me pronare Gruane Gjingjonit, Elona Çaushi dhe Tirana International Airport që menaxhon raportin e rinës. Kompania Elona Çaushit ka humbur tenderin e tij për menaxhimin e dyqaneve pa taksën e rinës, si dhe i ka mbaruar kontrata në datën 27 gusht 2019. Tenderin e ka fituar kompania amerikane International Cruise Duty Free, e cila ka lidhur një kontratë me Tian për këto dyqane. Por në gusht të vitit 2019, Mimoza Kajo Brahimi pranoi një baditë të Elona Çaushit që ky e fundit të vijonte aktivitetin tregtar në aeroportin e Rinasit deri në zgjidhjen përfundimtare të padisë. Me këtë sigurim padije, kompania Çaushit u paraqit tek Ministria e Financave për inovimin e autorizimit për aktivitetin duty free. Brenda 24 orësh, Elton Haxhi, në atë kohë zëvendës ministri i Financave, i anulloi licencën. Në fund të muajit shtator, Ministria e Financave i anulloi licencën ADFD. Por gjyqtari në gjykatën administrative të Tiranës, Avni Sedi, rrëzoi vendimin e dytë të ministrisë, duke vendosur në favor të gruas së Gjingjonit, pas një takimi të ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim, me kryeministin Edi Rama disa ditë më parë, erdhi dhe dorëheqja Elton Haxhit. Ndërkaq, në gjykatën e Tiranës, në ndërtimin e gjyqtarës Mimoza Kajo Ibrahimi, vjen gjyqi në themel për çështjen e zgjatjes së kontratës për kompaninë Elona Çaushit. Gjatë seancës së ditës së sotme, kompania amerikane International Cruise Duty Free, që ka fituar tenderin dhe ka lidhur kontratën, kërkoi që të legjitimohet si paletret në këtë proces gjyqësor. Gjyqtarja Mimoza Kajo Ibrahimi vendosi të mos e pranojë kërkesën e kompanisë amerikane me argumentin se nuk ka lidhje me çështjen mes TIAS dhe ADF-s së Elona Çaushit. Përfaqësuesit e kompanisë amerikane paraqitën kontratën me Tian për ambientet, për kontrata nuk është pranuar nga gjyqtarja Mimoza Kajo Ibrahimi. Përfaqësuesit e kompanisë amerikane u larguan të ndinjuar nga procesi. Sipas burimeve, amerikanët do të hartojnë një dosje me veprimet dhe shkeljet e gjyqtarës Ibrahimi, dosje të cilën do ta paraqesin në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, organi bazë i vettingut i cili po verifikon aktualisht gjyqtarin e Tiranës për lishmërinë e pasurive, pasërtinë e figurës dhe aftësitë profesionale. Kujtojmë që edhe gjatë vendimit në fillim të muajit gusht në favor të Elona Çaushit, Mimoza Kajo Ibrahimi nuk e njoftoi Tian në proces. Mori vendimin për sigurimin e padisë me vetëm një palë dhe duke dëgjuar vetëm një variant, atë të ADFD-s.